Qëndrimi mbrëma do t'jemi së bashku në edicionin qëndror të lajmeve. Arrest me burg është masa e sigurisë e caktuar nga gjykata e shkallës së parë shkollore për Elvis Hoxhën dhe Ditmir Arifin, i pari akuzohet për kryerjen e veprës penale të vrasjes së Hermes Beqirit, ndërsa i dyti si bashkëpunëtor në kryerjen e kësaj vepre penale. Arrest me burg është masa sigurisë e caktuar nga gjykata shkallës së parë Shkodër ndaj Elvis Hoxha, i cili akuzohet për kryerjen e veprës penale të vrasjes, si dhe arrest me burg është masa sigurisë e caktuar nga gjykata edhe për Ditmir Harifi, i cili akuzohet si bashkëpunëtor në kryerjen e kësaj vepre penale. Ndërsa ndaj Bekim Turishta, i cili akuzohet për moskallëzim krimi, gjykata ka vendosur masën sigurisë arrest shtëpie. Dy 17-vjeçarët Elvis Hoxha dhe Ditmir Harifi, sipas avokatit të mbrojtjes së tyre, nuk kanë planuar të deklarohen rreth ngjarjes ku ka humbur jetën Hermes Beqiri, as në momentin e arrestimit dhe as gjatë seancës gjyqësore. Por ata kanë vendosur që e gjitha të lihet mbrojtjes. Prokuroria kërkoi masën e sigurisë arrest në burg për të dy shtetasit e arrestuar, për shtetasin Elvis Hoxha dhe shtetasin tjetër, pra i cili pra dyshohet që është bashkëpunëtor i Elvisit. Ne si mbrojtje kërkuam një masë më të butë sigurimi, me qenë se çështja është kompleks, është në fillim, nuk dihet akoma që cili është pozicioni i të dy personave që dyshohen se kanë kryer veprën penale. Gjykata nuk e mori në konsiderat kërkesën tonë, por caktoi masën e sigurisë arrest në burg. Shtetasit në hetim nuk kanë dhënë asnjë deklarim deri tani, nuk kanë sqaruar asnjë detaj në lidhje me pozicionin e tyre për këtë ngjarje. Ata nuk kanë dhënë as përpara oficerit të policisë gjyqësore deklarimi, gjithashtu nuk kanë dhënë asnjë deklarim sot përpara gjykatës. Të gjithë mbrojtjen ata ja kanë lënë dorën mbrojtjes, pra avokatit, për t'i përfaqësuar dhe për të thënë fjalën e tyre përpara gjykatës. Deri tani nga ana e tyre nuk ka një qëndrim. Ka qenë një shar banal mes Elvis Hoxhës dhe viktimës Hermes Beqiri, i cili ka nisur fillimisht si loje me pas deri në konfrontim fizik, dhe më pas 17 vjeçari Hoxha ka marrë armën e zjarrit dhe ka qelluar në drejtim të 23 vjeçarit Hermes Beqiri, duke e lënë atë të plagosur. Elvis Hoxha është larguar nga vendi i ngjarjes me shpejtësi me anë të motocikletës, të cilën e ngiste bashkëmoshatari i tij Ditmir Harifi, ndërsa mësohet se Bekim Turishta ka qenë së bashku me viktimën kur edhe e kanë qelluar dhe se arrestimi i tij është bërë taksa po transportonte për në spitalin e Shkodrës Hermes Beqirin. Para gjykatës të çështës Bekim Turishta sot ka thënë se ka qenë shumë i tronditur nga ngjarja dhe se kishte vetëm synim shpëtonte shokun dhe jo të mos tregoj arrë ngjarjes. Avokati i mbrojtës i turistës ka kërkuar një masë më të lehtë për shkak se klienti i tij nuk ka tentuar në asnjë moment fshehjen e krimit. Hermes Beqiri është qelluar një herë me anë të armës së zjarrit Kalashnikov në një lokal në lagjen Gyrile dhe pas përpjekjeve të mjekëve të spitalit të Shkodrës ai është dërguar në spitalin e traumës ku dhe ka ndruar jetë 24 orë pas plagosjes. Dy persona kanë rënë në prangat e policisë së Shkodrës në kuadër të operacionit koduar Baçallëku. Dy shtetasve të arrestuar ju sekuestruan 25.4 gram drogë heroin. Dy shtetas kanë rënë në prangat e policisë së Shkodrës në kuadër të operacionit Baçallëku, pasi atyre ju gjetën 25.4 gram lëndë narkotike llojit heroin. Pas një pune të mirëfill të kryer nga ana e seksionit për hetimin e narkotikëve në drejtorinë vendore të policisë së Shkodrës, në bashkëpunim me prokurorinë e rrezikut gjyqësor Shkodër, u finalizua me sukses operacioni i kodur Baçallëku dhe u bë arrestimin flagrancë i shtetasve Denis Shema 34 vjeç, banuese në Shkodër, si dhe Romina M 26 vjeçe, banuese në Shkodër. Arrestimi i tyre bë pasi në lagjen Baçallëk gjatë kontrollit të ushtruar nga policia në automjetin tip Audi me targë AA811 e dy të shtetasit Denis Shema u gjetë dhe u sekuestruan në cilësinë e provës materiale lënda narkotike e dyshuar heroin me peshë 25.4 gram. Gjithashtu u sekuestruan në cilësinë e provës materiale automjeti tip Audi, tre telefona celular dhe disa kartë monedha me vlera të ndryshme. Materialet ju referuan prokurorisë rrethit gjyqësor Shkodër për veprën penale të prodhimit dhe shitjes së lëndëve narkotike e kryer në bashkëpunim. Një aksident rrugor është regjistruar paraditën e kësaj të martë në aksin Shkodër-Koplik, si shkak i përplasjes së dy automjeteve, patmirësisht ka pasur vetëm dëme materiale. Një aksident me dëme të mëdha materiale ka ndodhur në aksin Shkodër-Koplik në vendin e quajtur Vrak. Një mjet tip kamion me targë AA769CC teksa ka tentuar të ndryshoj drejtim, është përplasur nga një mjet tip Forestrad Mitsubishi me targë AA005EC. Për fat të mirë, nga kjo përplasje nuk ka patur dëmtime në persona që ndodheshin në dy mjetet, por vetëm dëme materiale. Menjëherë në vend ngjarje kanë mbërritur ekspertë qarkullimit rrugor, të cilët kanë nisur hetimin për zbardhjen e plotë rrethanave të këtij aksidenti. Sipas tyre, shkak ka qenë shpejtësia e madhe e mjetit tip Mitsubishi, si dhe tentativa për të marrë kthesën e mjetit
tip kamion, i cili në mënyrë të befasishme i ka prerë rrugën mjetit furisrat, i cili po udhëtonte drejtim të Koplikut. Mungesa vizibilitetit në rrugë si shkak i rreshjeve dhe lagështira kanë bërë që mjeti furisrat të ketë pamundur manovrimin dhe ndalimin e mjetit, çka ka shkaktuar edhe përplasjen. Aksi Shkodër-Koplik është në rrugët më së shumti aksidente në territorin e qarkut Shkodër. Gjashtë muaj pa marrogat dhe kjo ka bërë që punëtorët e uzinës Alcable SHPK në Shkodër të dalin këtë të martë në protest. Punëtorët shprehen se me këtë punë mbajnë familjet, ndërsa ato i kanë mbajtur me mashtrime. Rreth 40 punonjës të uzinës e kablove Shkodër Alcable SHPK kanë dalë këtë të martë në një protest pranë fabrikës ku ata punojnë për vitesh. Arsye protestës është se punonjësit nuk paguhen prej 6 muajsh. Ato shprehen si kanë mbajtur me mashtrime dhe akoma nuk kanë dhënë rrogat dhe është tepër e vështirë për to, sepse me këto rroga ato mbajnë familjet e tyre. Po, para të 6 muaj. Tash. Dizhëm me hanë, si po ndajë supalek. Ku jetohet palek? Sa familjarin? Vetë i tetë jam. Po atë pak të që që kanë fillu vetë punë, i kja për ngresa shtë një këllë. Tu në rret, ta për nopin, të është ta për nopin mësë. E të prëllohet e gjasë morrim në. Për ti të më këtë, për nojës duke të ishko dy vjeqës a duke që, pak të me pa, për nojën mësi, qatë që përbohet të këpërbohet, së me rëgjohë vështë të që. Njëm vetë i pas një shpi, vetë mund njëm punë. Në kanë orë në kanë puta në drita të shpisë. Shkënë me që mi pagu. Nuk jep kërkush qarime se që dhe të bëndë, të bëndë. Më prodhu, a prodhu, më shqit, gjatë s'kanë danë. Për japëm sëtë, për japëm nesër. Tu është një, që me thanë ty, e marru me dhe më këtë, gjash mujë pa më rogët njerë. Jetesa që fështirë për gjithë të punëtojtë si punojnë tu. Ska ku shkanë më këtë. Punonjësi shprehen se në ankuar të inspektoriati i punës dhe ky i fundit kanë mbytur fabrikën që prej një jave, ndërsa vetë punonjësit kanë dalur punimet që prej datës 15 tetor të këtij viti. Prej vitit 2004 kjo uzinë është dhënë me koncesion një kompanie turke, por sipas qeverisë shqiptare nuk ka arritur të realizojë parametrat e kontratës, duke mos investuar as në mirëmbajtjen e objekteve. Pas lajmit të publikuar në televizionin Rozafa për banjot e amortizuara në shkollën Grudere, ka reaguar administratori i njësisë Rethina Vlash Pietri, a i tha se shkolla ka 4 banjo në funksion, dërsa në banjot jashtë shkollës do të ndërhyhet vitin tjetër. Pas lajmit të publikuar në televizionin Rozafa për amortizimin e banjove në shkollën Tringe Smajli në Grutere të Bashkisë Shkodër, ka ardhur edhe reagimi administratorit të njësisë administrative Rethina Vlash Pietri. Kreu kësaj njësie Pietri thotë se do të ketë ndërhyrë në banjot e asaj shkolle vitin ardhshëm, pasi për këtë vit nuk ka pasur fond. Por gjithsesi, sipas Pietrit, në fillim të vitit shkollor Bashkia Shkodër ka ndërhyrë me ndërmarrjen ujësjellës për pastrimin atyre banjove, ndërsa shkolla ka 4 banjo të tjerë në funksion. Ngjelet për të theksuar sepse ato banjo janë për vitin tjetër, vitin që vjen janë të parashikuara për në rrërë dhe për të bua riparimi ty në plëtsisht totalisht të reja. Por, gjo, du të theksoj, jo sësa është në rrërë, Bashkia Shkodër ka në rrërë me specialistët e ujësjelësit, me punës e ujësjelësit, në fillim këti vitit shkollor, a fërsisht tre ditë punë janë botë fuqishme të kadobani, a shbojnë shblokimi të në, pastrimi të në, a shbojnë në rrimi saracineskave që u kërkote, është bon sistemimi botit sipër, anjet që ka shkolla mrena janë funksionale dhe janë mirë funksionale, janë shumë të rregullta. Janë 4 banjo mrena në shkollë. Me të administratori Pietri tregon dhe problemin për mungesën e sanitareve në këtë shkollë. Për pastruese, na nuk kena gjetë pastruese në organik. Për dhe e sa, nuk e kena marrë shkollë në dërzim. Me atë vend punët, nuk di që kërkohet atë. Se kush pretendojnë, si li do nuk është problemi i jemë, është problemi ati se si dënë me vun vetën për i dhe në punet ati, gjësi se kena tagëna. Përsa e për këtë ujtë të pishëm, Pietri i ben me dije se shkolla ka ujë dhe përdorën puset, nërko që kërkon mirë mbajtje me të regull nga drejtues të shkollës. Gjatë këtë vitin në Lezhë janë mbyllur mbi 100 biznese, drejtori Tatim Taksave në Bashkinë Lezhë arbendoi thotë se kanë qenë vështirësitë ekonomike ato që kanë sjellur këtë situatë.
Mbi 100 biznese kanë mbyllur aktivitetin gjatë këtij viti në territorin e Bashkisë Lezhë. Ky fakt bëhet i ditur nga drejtori i tatim taksave në këtë njësi vendore Arben Doj, sipas së cilit vështirësitë ekonomike kanë çuar në këtë situatë. Ndoj thotë se këto subjekte janë të regjistruar fiktivisht, por nuk ushtrojnë aktivitet dhe kjo është një problem, pasi gjenerojnë taksa për sa kohë janë të regjistruar. Gjatë i vitit kemi pasur mbyllje mbi 100 subjekte, që faktikisht nuk ushtrojnë më aktivitet në teritorin e Bashkisë Lezhë, pavarësisht se në qendrën e regjistrimit biznesit ekzistojnë si subjekte aktive. Gjenerojnë taksa, po faktikisht janë të pa rikuperueshme sepse ato kanë mbyllur aktivitetin jo zyrtarisht, por kanë mbyllur aktivitetin fizikisht dhe ato nuk ndodhen fora në teritorin e Republikës së Shqipërisë, kanë shkuar për shembull në vendet e tjera, por për mungesë informacionit, ato nuk e kanë mbyllur zyrtarisht aktivitetin dhe vazhdojnë të taksojnë. Fakti që kanë mbyllur aktivitetin në mënyrë papritur dhe nuk ushtrojnë aktivitet ose nuk ekzistojnë fare në territorin e Bashkisë Lezhë, të thotë se janë ndodhur në situatë jo të pagueshme financiare ekonomike. Numri i bizneseve që kanë mbyllur aktivitetin gjatë këtij viti në Lezhë rezulton shumë herë më i lartë se një vit më parë, çka do të thotë se niveli i taksave ka qenë i papërballueshëm për ta. Bashkia Shkodër ka kryer një tjetër investim, këtë herë në ndryqim në rrugës Doktor Ali Spahia. Kjo është një rrugë me një gjatësi prej 460 metra linear dhe me një sipërfaqe banimi rreth 5500 metra katror. Bashkia Shkodër ka kryer një tjetër investim të premtuar në territorin e saj. Investimi ka të bëjë me ndryqimin e një prej rrugëve kryesore, siç është rruga Doktor Ali Spahia, me një gjatësi prej 460 metër linar dhe me një sipërfaqe banimi rreth 5500 metër katror. Vetë Bashkia Shkodër i trajton si primare investimet në ndryqimin e rrugëve. Krahas investimeve për mirëmbajtjen e rrjetit në ndryqimin publik, si dhe ndryqimin të rrugëve ditësore me ndryqus në gjithë territorin e pjesës urbane të qytetit, po edhe në njësitë administrative, Bashkia Shkodër trajton si investime primare edhe ndryqimin e disa rrugëve që të cilat momentalisht kanë qenë të pandryquara me ndryqim publik, siç është rasti i sotëm i rrugës Doktor Ali Spahia, një rrugë që ka një gjatësi të konsiderueshme prej 460 metër linear dhe prej një sipërfaqe banimit prej 5500 metër katror, ku banojnë një komunitet i konsiderueshëm. Ky investim i Bashkisë Shkodër me një fond limit për 2.5 milion lekë të reja bën të mundur ndryqimin përfundimtar të kësaj rruge, pra e theksoj që është një investim primar duke filluar nga infrastruktura mbështetëse, që janë kablot dhe instalimet e tjera deri tek shtyllat e ndryqimit. Ky investim presupozohet që do të përmirësojë cilësinë e jetesës të gjithë këtyre banorëve, gjithashtu do ofrojë edhe siguri për qytetarët gjatë lëvizjes tyre. Nga ana tjetër, banorët e kësaj lagje u shprehën falënderues dhe premtuan se do të impenjohen për mirëmbajtjen e këtij investimi. Zbatimi i projektit për të vrarë dhelpërën e kuqe ishte në fokus në një takimi të shoqatës së gjuetarëve në Shkodër. Nga ana tjetër, shefi i policisë së inspektoriatit të mjedisit dhe Bishkjau kërkoi zbatimin e ligjit të moratoriumit. Shoqata e gjuetarëve dhe Shkodër ka zhvilluar këtë të martë një takim në bashkëpunim me drejtorinë e pyjeve dhe inspektoratin e mjedisit Shkodër. Qëllimi i takimit ishte njohja e projekt ligjit që është në parlament dhe fillimi i zbatimit të projektit për të vrarë dhelpërën e kuqe si shkak një virusi. Një gjë e tillë u pohua nga vetë kreu shoqatës së gjuetarëve Shkodër, Zydi Mustafa. Baza kryesore së këtij takimi, rëndësia e veçantë është njoftja për projekt ligji që kemi në parlament dhe presim dita ditës të dalin projekt ligji i ri. Dhe dyta është pjesa e fundit ose faza 5 e fundit e dhelpërës së kuqe ku nga data 1 kanë filluar të hidhen ata karremat dhe për 15-20 ditë ata do të shpërndahen gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë dhe mas datës 20 do të vinë autorizimet e gjotisë, ku si çdo vit ne kemi organizuar grupe të veçanta për të vrarë dhelpërën e kuqe para syve të virusit të projekti që ka për dhelpërën. Në çdo vit të gjitha pazat tjera kemi pas numrin caktuar të dhelpërve të kuqe dhe kemi realizuar. Për këtë vit është 16 copë për Shkodrën, 8 për Pukën, 8 për Malcinë e Madhe. Nga ana tjetër, shefi policisë së inspektoratit të mjedisit, Vebi Shkjau, bëri me dije se para një muaji ka hapur 3 gjuetarë në rezervatin e Velipojës. Ata kanë gjuetuar nisëm, jo keni rrit monitoriumin. Nuk e rrit monitoriumin, jo keni rrit vetin edhe ne. Ne kena pas raste si kena kap edhe gjuetarë, para i muajt janë kap 3 gjuetarë në rezervatin e Velipojës. Si mos ligjëve dhe të kanë marrë masat administrative në najtyre.
Kjo si sojsh kja u kërkoj respektimin e ligjit të moratoriumin nga ana gjyqtarëve në qarkun Shkodër. Numri i fëmijëve të prekur nga viroza testinës është në rritje në qytetin e Lezhës, rreth 30 fëmijë në ditë i drejtohen urgjencës pediatrike për ndihmë mjekësore. Luhatjet e temperaturave gjatë kësaj periudhe kanë shtuar numrin e fëmijëve të prekur nga virozat gripale në Lezhë. Rreth 30 është numri i fëmijëve që i drejtohen çdo ditë urgjencës pediatrike të spitalit për të marrë ndihmë mjekësore, ndërsa numri të shtruarve në spital është 23. Ky fakt bëhet i ditur nga shefi repartit të pediatrisë në spitalin e Lezhës, Mark Marku. Gjatë këtij muaji kemi një rritje të smushmërisë mesatare, që do thotë po të krahasojmë muajin nëntor me muajin tetor. Kemi 50% më shumë raste. Aktualisht në urgjencën e pediatrisë çdo ditë kalojnë rreth 30 fëmijë, të cilët marrin ndihmën e shpejtë dhe shkojnë në shtëpi. Po kështu në repartin e pediatrisë kemi të shtruar 23 fëmijë. Marku jep dhe këshillat e duhura për të mbrojtur nga virozat gripale. Në këtë situatë duhet pa të kujdes fëmijë, të cilët i shojnë në përqerdhe, kopshtë dhe shkolla, të cilët duhet të vishin mesatarisht jeran. Së pari, së dyti, çdo fëmijë i cili do të paraqesë në shtëpi temperaturë të lartë, kollë dhe çrrëllime të aparatit tretë që janë bakut të diellat, duhet të kërkojë ndihmën e mjekut pediatër. Për sa përket familjarëve, nuk duhet të fillojnë mjekimin me antibiotik vet ose ta marrin në farmaci për fëmijët, sepse stadi i parë i virozave është dihet se nuk veprojnë antibiotikët. Prandaj, këshillat e ime është konsult me mjekët specialist dhe lëndje fëmijëve të vezit për cilën kanë nevojë të mësdoshme. Numri të prekurve nga virozat gripale pritet që të jetë gjithnjë në rritje, pasi temperaturat sa vinë dhe ulen. Vendi para fundit i Vllaznisë në fund të fazës së parë të kampionatit dhe e ardhmja e saj ka qenë tema kryesore diskutimeve në emisionin Sport Arena të kësaj të hënë në televizion Rozafa. Të ftuar kanë qenë njerëz të futbollit, por edhe gazetarë sportiv, të cilët kanë ngritur shqetësimin për një situatë të tillë të ekipit shkodran. Vendi i parafundit në renditje i ekipit të Vllaznisë në fund të fazës së parë të kampionatit ka qenë tema kryesore e diskutimeve në emisionin Sport Arena të kësaj të hënë në televizionin Rozafa. Të ftuar kanë qenë presidenti i ekipit të futbollit të femrave të Vllaznisë, Lazer Matia, trajneri i ekipit të Vllaznisë B, Ervis Kraja, si edhe gazetarët Admir Uruçi dhe Denis Bajraktari, të cilët kanë ngritur shqetësimin për një situatë të tillë të ekipit shkodran. Duhet vlerësu maksimalisht donëshë, sepse është një fazë, nështë në vitet e fundit, është faza ma dobë. Por këtu duhet lidhë disa faktor tjerë, sepse duhet pranuar realisht që Vllaznia ka luaj 6 ndeshje jashtë këtë fazë, dhe duhet i kthehet disi edhe shortin favor në fazën tjetër. Mendoj edhe kjo periudhë pushimit që ekipi i katërt duhet të shërbejë për mirë ekipit tonë, që të punojnë për këto ndeshje, sepse realisht mendohet se janë disa ndeshje dobta, por janë ndeshje realisht me kundërshtar direkt tonë, sepse pozicionet që kena ne kanë kundërshtar direkt. Lojtarët cilësorë, lojtarët me përvoj, s'ka presion ma një është, pjetë është profesionist, duhet me lutë ma atë minuta si ma se jo është. Së ma te për usimet që janë gjithë shkodan, duhet me një edhe një 50% më shumë fanelin. Ajo që është në fund fazë parës, janë vetëm 6 pikë, vendin 9, si mos me kesh. Po të mëllë e këtu sezoni, këtu të tishtë Vllaznia e rane nga kategoria, për nuk dhe të isha si e shpres. Ekipi duket si mos me keqë, po është ta duhet, si që kemi thënë, privatizimi ose një president, i cili ju vetëm të kërkojë dhogëri lojtarëve për rezultatet të dobta, por edhe të mbroj ekipin. Përveç ekipit të parë të Vllaznisë, është diskutuar në këtë emision edhe për ekipin B, si edhe për ekipet e Akademisë Vllaznia, pa lënë më njanë edhe diskutimet për suksesin e rallës të boksit shqiptar në turneun Adem Jashari në Kosovë. Përpjekjet e drejtuesve të ekipit të handbollit të Vllaznisë për ta ringjallur këtë sport kanë bërë që të krijohet ekipi i të rinjve. Për ta promovuar edhe më shumë këtë sport është të zhvilluar edhe një ndeshje miqësore me ekipin e Ulqinit. Përpjekjet e drejtuesve të ekipit të handbollit të Vllaznisë për të promovuar këtë sport janë konkretizuar kohët e fundit me krijimin e ekipit të rinjve. Sa kaq për të motivuar edhe më shumë këtë adhem në pallatin e sportit Qazim Dervishi,
është zhvilluar edhe një ndeshje miqësore me ekipin e Ulqinit. Sigurisht që në një takim të tillë sipas trajnerit Arban Dura, nuk kishte shumë rëndësi rezultati, por dëshira për t'i dhënë të rinjve Shkodran një motiv më shumë për të marrë me këtë sport. Kjo ishte një miqësore për me pa ku janë të rinjtë e Vllaznisë, sepse kanë pak kohë që kanë ardhur pranë ekipit të rinjve dhe kjo miqësore shërben, nuk është rezultati që mban, është loja që kanë filluar dit me parimbollin. Domthonë, këta serviten përveç dy të lojtarëve domthonë që janë të rinj, po ata kanë një eksperiencë jo shumë të madhe me ekipin e të rinjve, tjerët janë shumë të rinj që po ata vetë, moshat janë nga 13 vjeç deri në moshën 16-17. Duket se interesi ka fillu, po interesi është duke po për fëmijët domthonë, fëmijët e shokëve të mi. Kjo është domthonë njoftësia që kam unë me mësuesat e ndërtimit fizik, me prind të ndryshëm, dhe sidomos janë disa dim që janë element të ekipëve të basketbollit. Si se dini, ju ka shumë ekipe zinxhir, po dikush lun, dikush nuk lun, kështu që unë jam unu që mi afru të ekipin. Po kosto, po... Ndërkohë, ekipi i të rriturve të Vllaznisë është në pritje të përcaktimit të kalendarit të kampionatit të ri, ku pritet të hyjë në objektivin për të qarë në mes ekipeve pretendente. Në Shkodër, duket se interesi për të marrë me handball ka filluar të shtohet, megjithatë duhet ende punë. Të nderuar teleshikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Për më shumë informacion, ju mund të klikoni gjithashtu në website-in tonë në internet rozafa.tv. Ju falenderojmë që na ndoqët bashkë natën e mirë. Fantastike. Këtu gjejmë qetësinë e munguar. Lëvizje zgjuar. Këtu nisi gjithçka para 15 vitesh. Është dëshira ime më e madhe.